disat në njësi për verset të nënë rajonit të veri lindorë. Tre njësi për verset të nënë rajonit veri lindorë që do marim sot, është Maksia e Hasit dhe Jakovës, Vargu i Korabit dhe Lugina e Drinit të Zi. Maksia e Hasit dhe Jakovës, Vargu i Korabit dhe Lugina e Drinit të Zi. Maksia e Hasit dhe Jakovës ka formën një katërkëngçi të çrregullt, me drejtim, veri perëndim, juglindje. Ato të dyja ndahen nga njëra tjetra nga proi i skatimës. Maksia e Jakovës në pjesën veri perëndimore dhe Maksia e Hasit në pjesën juglindore. Lidhur me pozicion gjeografike, kufizohen në pjesën veri perëndimore me Alpet e Shqipërisë, në jug me Luginën e Drinit, në juglindje me Vargun e Korabit dhe në verilindje me kufirin shtetëror me Republikën e Kosovës. Si shikojmë, kemi dhe disa pika doganore si Morina, Qafprush dhe Morina. Pra, në pjesën jugore të të kësa njësie, kemi lumin Drin dhe Drini i Bardh. Ndahet në dy njësi të tjera më të vogla, Maksia e Jakovës dhe e Hasit. Maksia e Jakovës dominohet nga relief kodinor, por edhe malor, kurse Maksia e Hasit përsërin nga relief kodinor, por kemi larsi më të mëdha i nivelin e detit. Këtu kemi malin e pashtrikut. Pra, relievin në Maksia e Hasit është më malor. Pra, Maksia e Jakovës është më ullët, Maksia e Hasit ka relief kodinor, por ka edhe male të lartë, që i afrohen 2000 metrësh. Lidhë me ndërtimin tektonik, përbëhet nga horste dhe grabene, si që është pjesa me madhe e relivit të rajonit veri lindor, përsa i përket ndërtimit geologik, Maksia e Jakovës përbëhet nga shkëmbim magmatik, dhe kjo është e lidhur me pasurit e kromit dhe të bakrit, kurse Maksia e Hasit është përbërë nga shkëmbim gëlqeror të tretshëm, dhe kjo është e lidhur me veprimtarinë e madhe të karsit në këtë njësi. Lidhur me klimën, klima është mesatare, mesdhetare, malore, me veçori të klimës malore, ku në pjesën e reshjeve gjatë vitit, kur bien reshje gjatë vitit, dominojnë reshjet e dëborës. Lidhë me hidrografin, tha më parë projnë e skatinës, projnë bytyqit, projnë i rushtës, projnë i krumës dhe projnë të tjerë. Tokat janë tokat kafeinta, livadore. Lidhur me bimësin, bimësia bizotruse janë dushjet, pak pyje të ahut kemi, kryesisht jemi në pjesën e lartë malore të këti rajoni. Popullsia është përqendruar në fjerës dhe në krumë. Në këtë rajon dominon popullsia rurale, pra popullsia urbane është shumë e pakët, sepse dhe këto janë në formën e qytetëve, sisa qyteteve të mëdhenjë që i mësuar. Lidhur me ekonomin, bizotron në ekonomin bujësore blektoria, për shkak të relievit, dhe më pak bujësia për shkak të mungesës tokave. Ndër prodhimet kryesore, bujësore, kemi pataten, kemi pemët frutore, kryesisht arorë, lidhur me veçorit e përgjithshme të këti rajoni, lidhur me malet, thamë që Maksia e Jakovës e kemi më të ullët dhe të Hasit më të lartë, kemi veprimtarinë mjaft të erozionit, është e përbërë nga shpate malor të shumët,
dhe lartësohen, maja e dhinës, maja e të brejt, kemi malin e pashtrikut, por kemi dhe gropa, si që është gropa e tropojës, gropa e toplanit, gropa e krumës. Gjithashtu kemi plajen e hasit. Vargu i korabit ka një hark duke filluar nga malet e sharit, korab, stegol. Pra, shar, korab, stegol. Pozita geografike e tij është ze pjesën më lindore të rajonit veri, veri lindor. Ai në perëndim kufizohet me luginën e Drinzi, në veri me Maqsinë e Hasit, në lindje me kufirin shtetëror me Maqedoninë. Lidhur me ndërtimin tektonik, është i përbër nga Horst, pra Horst i Mathi Korabit dhe Grabeni, Grabenet më sakt të luginës Drinit. Lidhur me ndërtimin geologjik, keni mjath shkëmbin metamorfik, duke filluar nga Koritniku, duke vazhduar me Gjalicën, mali pranë qytetit të Kuksit, dhe mali i korabit. Këta e në përqeror të mermerizuar të mesozoi, pra janë metamorfizuar. Në pjesën nga korabi drejt Koritnikut, gjem reshpet e paleozoi, një aftë vjetra, kurse pjesën jugore gjem flishe. Lidhur me hidrografin, shuhet proj ose lumi i bushtricës dhe lumi i lumës, cilët ja kanë ujë gjatë gjithë vitit. Pra, i kalojmë në formacion e lumejnë dhe se sot prejnë. Lidhur me tokat, ato janë për shkak të lartësisë mbi nivelin e detit, gjejmë në lartësi gjejmë livadët dhe më poshtë tokat pyjore. Bimësia, kemi edhe zonën e dushjeve, por edhe ahun dhe halorët në lartësi dhe livadës e qëtanë. Popullësia është e pakët për shkak të relievit të malor që kemi në këtë rajon. Duke krahasuar vargun e korabit me Maqsinë e Hasit Jakobës, vargu i korabit pa tjetër është më i lartë. Vetë malin e korabit në dim që është mali më i lartë i kësa njësije, është mali më i lartë i rajonit veri i veri lindor dhe mali më i lartë i gjithë Shqipërisë me lartësi 2751 metër. Duke patur këtë lartësi dhe luginën e Drinzi në perëndim, kemi kontraste të mëdha të relievit, pra lartësi e lartë dhe pjesë e ulët e luginës së Drinzi në perëndim. Pra popullsia është e pak në këtë rajon. Lidhur me ekonominë, bizotruese është përsëri blektoria, pra mbashtimi i kashve të imta, si delet dhe dhist. Po, pa tjetër që nuk mungojnë edhe pemtaria. Në pjesën veriore të ti, ne gjejmë edhe pyllin e mështeknës në Shishtavec, që është majmati në Shqipëri. Lidhur me majet e maleve, thamë pak më parë, kemi Koritnikun, Gjallicën, kemi Korabin, kemi Deshatin, e të tjerë si malet më të lartë të kësaj njësie, malin e bardhë, që e kemi këtu. Mirë, në këtë rajon, në Skavicë, mendohet që të ndërtohet një ditë një hidrocentral. Ja, ku kemi përsëri, Koritnikun, këtu kemi kufirin, me Republikën e Shqipërisë, kufiri Kosovë në veri dhe Maqedonia veriut në jug, malin e korabit, pranë kufirit ose bashkimit kufirit në disë Kosovës, Maqedonisë veriut dhe Shqipërisë, malin e Stegovës, që e kemi tërsisht në Maqedoninë e veriut, mali Koritnikut, që një pjesë e tij është Kosovë, një pjesë tjetër është në Republikën e Shqipërisë. Mali i Gjalicës, si themi dhe simbol i qytetit të Kuksit, këtu kemi qytetin e Kuksit dhe këtu kemi malin e Gjalicës.
Okej. Okay. Fortsatt e koravit, gjejmë në formën e bjeshkë ose fushat vogla, mjadhët dhe në lartësi të mëdha në korav. Mbi, pra në lartësi mbi nivelin e detit, gjejmë mjadhë fusha të sheshta. Lugina e drinjit të zi, i ka i filesat nga liqeni i ohrit, ku buron, vazhdon në kufirin pra në Republikën e Maqedonisë dhe më pas derdhet në Kokos. Lugina e drinjit të zi ka shtrirje thuise meridionale nga jugu drejt veriut. Për qatë rrjedhë sësaj, gjejmë mjaft pragje dhe zgjerime. Pragjet janë zona të ngushta, kurse zgjerimet janë zona më të gjera. Gjejmë zgjerimin e Dibërës, ngushtimin e Topojanëve, zgjerimin e Peshkopisë, ngushtimin e Skavicës, ku thamë më parë që mendohet të ndërtohet jetër central, si dhe zgjerimin e Kokësit. Atër, këtu kemi qytetin e Kokësit, malin e Gjalicës, që e thamë më parë, dhe malin e Koritnikut. Po të shikojmë edhe hartën, dalojmë edhe këtu zgjerimet, pragjet dhe ngushtimet, si e thamë dhe më parë. Atër, Lugina e Drinjit të Zi, ka si pozitë geografike që gjendet në lindje vargu i Korabit, në perëndim gjenden vargjet e Lugës. Lidhur me klimën, klima është mesatare paramalore, kemi hyrjen, futjen brenda kësaj lugine të mjaft erave të ftohta gjatë dimrit. Kjo lugin e drinjit të zi, lidhur me popullimin e ka mjaft të dendur, këtu gjejmë qytetin e Peshkopisë, për shkak të lartësisë mbi nivelin e detit që është rreth 300-350 metër lartësi mbi nivelin e detit dhe me një gjatësi veri ju rreth 50 km. Për shkak të kësaj lartësie, gjejmë dhe një popullsi më të dendur se sa në zonat e tjera. Lidhur me reshjet, qoftë në vargun e Korabit, qoftë në lugin e drinjit të zi, ato paksohen. Kurse në malësinë e Hasit e Gjakovës, kryesisht ato të Gjakovës në gjenjë sasi më të madhe dhe të reshe për shkak të afërsisë me Alpet Shqiptare që kemi thënë që kemi dhe reshe më shumë të në Shqipëri. Lidhur me dherat, gjenjë dherat e kafenta në lugin e dritin zi dhe jam mjaft pjellore. Kjo lugin shquhet shumë për pemtarin. Kemi vertikur për rritjen e mollëve, por kryesisht të dardave, kumbullave. Atëherë, këtu kemi një hartë të kësaj njësie dhe lumenjë kryesorë që kemi këtu, lumi drinjit zi, luma, bushtrica, thamë skatinën, proj krumës, drini. Okay. Mirë, një pjesë e njësive i kemi shënuar edhe në.